Mendohet që ka patur rreth, pra janë përzën prej haqit, janë përzën, janë kapur, janë identifikuar si njerëz pa dokumenta mbi 300.000 persona, cilët kanë deshur të hynë për të kryer haqit. Duhet kuptuar që e gjithë zona e Mekës ku bëhen para përgatitje për kryerjen e haqit, ka kapacitet për të mbajtur dhe për të kujdesur për rreth 2 milion persona. Dhe këtë vit ka patur zyrtarisht 1.830.000 njerëz cilët e kanë kryer haqin. Dhe njerëz të tjerë të cilët kanë ardhur, kanë qenë shtesë dhe barë për këtë organizim kaq të madh dhe kaq masiv. Dhe policia Arabisë Saudite ka arritur që të evidentojë 300.000 njerëz, pra 300.000 njerëz cilët kanë ardhur për ta kryer haqin që kanë qenë pa dokumenta dhe i ka si thua që kanë zjerë ata jashtë Mekës, por ka patur shumë të tjerë të cilët ja kanë dalë të hynë dhe 120 për tyre të cilët janë pa dokumenta, par pa dokumentacion, janë aktualisht duke u kujdesur, pra duke marë kujdesin e nevojshëm shëndetësor, dhe pse janë pa dokumenta, pra dhe pse janë pa leje, janë duke marë kujdes shëndetësor, për shkak se haqë tyre ka qenë shumë i vështirë, si që thash, i gjitha ato thjeshtësira që i kanë patur haqilere të cilët e kanë paguar haqin, ata njerëz që kanë hyrë në mënyrë ilegale nuk i kanë patur. Prandaj kjo i ka sjell vështirësi të madhe fizike dhe vështirësi të madhe në kryerjen e haxhit, po lutim Allahun që ta pranojë dhe për tyre. Domethënë autoritetet saudiane në përgjithësi ju rinë gati haxhilerëve me kushtet e tyre. Absolutisht. Unë kam qenë vetë para disa viteve që e kam kryer haxhin dhe normalisht kushtet vijnë duke u përmirësuar nga vitin vit, shërbimi vjen duke u përmirësuar nga vitin vit, autoritetet saudiane nga vitin vit mësojnë se si duhet ta bëjnë diçka më mirë, organizohen më mirë, janë të gatshëm të ndihmojnë njerëzit sa më shpejt, po siç e thash, fakti që ka patur shumë njerëz ilegal, bëhet fjalë me qindra mijëra, nuk bëhet fjalë në disa dhjetra. Pra imagjinoni një qytet apo një shtet të tërë të hyjë në një qytet, është sfide madhe për autoritetet që i menaxhojnë këta njerëz. Sepse këta i te kalojnë kapacitetet dhe më pas edhe haxhin e vetë haxhive të cilët kanë sakrifikuar, i kanë ruajtur ato para për ta kryer haxhin e tyre, vetë haxhin e tyre nga njëherë bëjnë të vështirë, pra e rëndojnë situatën. Por elhamdulillah, falënderimit takon Allahut, ka patur menaxhim të jashtëzakonshëm si çdo vit. Sfida e vetme, siç e thash, ka qenë për ata haxhilerë të cilët kanë ardhur në mënyrë pra pa leje, dhe nuk kanë patur grup organizues, nuk kanë patur koordinator, nuk kanë patur njerëz që t'i udhëzojnë, dhe për shkak se ka patur dhe mosha të treta të cilët kanë ardhur për ta kryer haxhin pa leje, kanë gjetur vështirësi të mëdha. O Zoti i mëshiroft ata të cilët kanë ndruar jetë dhe siç e thash, u pranoft haxhin dhe atyre, sepse ka qenë sfidë e madhe dhe për ta.